të përfaqësimit. Pak ditë më parë, dhoma e tregtisë dhe industrisë në Durrës i është nënshtruar procesit zgjedhor, në përfundim të të cilit kanë dalë organet drejtuese, si dhe kreu për 4 vjeçarin e ardhshëm, Alban Isteri. Për mikrofonin e Adrianet, drejtuesi i sapo zgjedhur ndërton një panoramë të plotë të situatës aktuale. Dhoma e tregtisë dhe industrisë, siç ju e dini, është një organizatë jo fitimprurëse dhe merret me menaxhimin e gjithë problematikave të biznesit në qarkun e Durrësit. Përbëhet nga një numër prej 350 biznesesh në të gjitha fushat. Duke u ndalur në objektivat kryesore të punës së tij, zoti Isteri nënvizon se janë të ndara në dy rrafshe kryesore, ekonomik dhe administrativ. Ne kemi të ndara në dy rrafshe, në rrafshin administrativ dhe në rrafshin ekonomik. Në rrafshin ekonomik, parësi do të përbëj shtimi i numrit anëtarëve të dhomës, sepse siç e dini, qyteti Durrësit është një nga qytetet më të zhvilluara ekonomikisht dhe ka rreth 9000 biznese dhe fakti që vetëm 350 biznese sot janë të antarësuara, ne do të përpiqemi që duke ofruar shërbime të shtojmë kërkesat e biznesit për antarësimin në dhomë. Dhe kjo punë do të fillojmë me një studim të shumëllëshmërisë të shpërndarjes së bizneseve, me llojet e bizneseve që funksionojnë në qytetin e Durrësit, të ndara në zona dhe problematika ndryshme, siç mund të jenë turizmi, siç mund të jenë peshkimi, siç mund të jenë fasoneria apo dhe sektorë të tjerë, domethënë. Dhe mbasi të kryhet ky studim, ne do të fillojmë me studime të tjera dhe me zgjidhjen e problematikave konkrete që këto biznese kanë. Do të filloj një fushat sensibilizuse, bashkëbisedimi, bashkëpunimi me biznese dhe një pjesë e mirë e tyre që unë kam pas fatin edhe të takoj për gjatë fushatës së zgjedhjeve që u kryen në dhomën e tregtisë. Do të tentojmë që ne t'i bindim këta që bashkëpunimi me dhomën duhet jetë sa më i ngushtë me qëllim që ne zëri biznesit në Durrës të jetë një zë i vetëm. Do të thotë që zëri biznesit në Durrës të jetë bashkëpunus me të gjitha institucionet shtetërore me qëllim zgjidhjen e problematikave që bizneset sot hasin në përditshmërinë e tyre. Për realizimin e këtyre objektivave kërkohet bashkëpunim periodik me institucionet, deklaron drejtuesi i ri i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës. Më konkretisht fillojmë me institucionin kryesor, po themi, që ka Durrësi, por edhe Kruja, edhe Shijaku dhe gjitha njësitë vendore. Me njësitë vendore, konkretisht, dhoma do tjetë një zë i fuqishëm i mbrojtjes e interesave të bizneseve, me qëllim edhe adresimin e mënyrës së zhvillimit të këtyre qyteteve, me qëllim profilizimin dhe kanalizimin e investimeve, të cilat bizneset private absolutisht do të duhet dinë dhe pas studimeve të kujdesme do të dinë të adresojnë me qëllim zhvillimin e qyteteve. Dhe ne do të bëjmë avokatin më të mirë të bizneseve në marrëdhënie me bashkinë, me gjitha njësitë vendore, me qëllim që buxhetet të jenë sa më të balancuara, me qëllim që mos të jetë tendenca që vetëm bizneset të ngarkohen me taksa, ndoshta ndonjëherë dhe të padrejta, por ata të jenë në proporcion me atë shërbim që këto njësi japin. Sepse nëse ne diskutojmë për taksa, presupozohet që nëse një biznes paguan një taks pastrimi, po themi një shumë të caktuar, absolutisht ai duhet ta marri mbrapsht këtë. Sepse, me thënë të drejtën, duke qënë se politika ka tendencën që tjetë sa më populiste, në mënyrë të padrejtë në disa raste ngarkon biznesin me kosto të cilat nuk i takojnë. Për zotin Isteri, subjektet tregtare përballen me një seri problematikash në përditshmërinë e tyre, por shqetësimi vazhdueshëm për operatorët mbetet formimi profesional i të punësuarve. Në këndvështrimin tim, problematika kryesore që ekziston sot në lidhje me bizneset, të paktën i përket një ndër problematikat, se problematikat janë të shumta, është formimi profesional i burimeve njerëzore. Prandaj një ndër objektivat kryesor të dhomës së tregtisë, që në bashkëpunim me bizneset të fushave të ndryshme, por edhe me donator të huaj, të cilët
mbështesin iniciativat të shëndetshme dhe që janë progresive me qëllim përmirësimin e burimeve njerëzore në sektorin e biznesit, ka për qëllim krijimin e një qendre të trajnimit profesional të fushave të ndryshme. Tani nuk po hyj në detaje sepse këto janë problematika që do të zgjidhen nga ekspertët pas studimeve të holësishme që ne do të kryejmë në lidhje me tematikat e biznesit në Durrës. Njerësh, Zoti Steri e vë theksin te mungesa e formimit profesional, e cila krijon një reaksion zinxhir edhe për shkak të migrimit që ka psuar një rritje të ndjeshme gjatë viteve të fundit. Fatkeqësisht, shumë njerëz po shkojnë në emigrim sot, por ne kemi vënë re që edhe vende të zhvilluara, siç mund të jenë Gjermania apo vende tjera perëndimore, kërkojnë fuqi punëtore të kualifikuar. Dhe pa një fuqi punëtore të kualifikuar, nuk rritet eficienca në prodhim dhe nuk rritet, po themi, fuqia e biznesit. Dhe kjo është një ndër kërkesat kryesore që bizneset kanë sot, dhe të gjithë ne e dimë që nëse ka punonjës të kualifikuar, ata janë të mirë pritur nga çdo biznes, dhe ky është një ndër qëllimet kryesore që ne kemi. Promovimi i sipërmarrjes private, krijimi një mjedisi miqësor për investitorët vendase të huaj nëpërmjet koordinimit, lobimit dhe aktiviteteve, nxitja e bashkëpunimit ekonomik dhe tregtar me vendet e tjera, për një zhvillim të qëndrueshëm do të jenë në fokus të dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës gjatë 4 vjeçarit të ardhshëm.